Ligi i draftuar me këtë vit nuk është në nivellit e dura dhe ka shumë mangësi në disa fusha si kontroli basë dhe online, monitorimi i platformave dhe menagjimi tyre nga shteti jo nga sektori privat. Ky është konkluzion në kryesori deputetet majorancës për ligjin e rojret fatit të ndryshuar nga qeveria në muajnë pril të këti vit. Vretjet nuk kanë qenë të opozitës si kundër është logike. Kanë qenë deputetet e partijës socialiste që kanë qëndruar gjatë në përnenet e ligjit për të cilësorat si jo në nivel në sfides për të menagjuar të regun si pas kretarit Komisionit Ekonomizet Finansave Eduard Shalci. Duhet me njërë të një spuna që të jetë një ligj i plot dhe duhet të bërë më shumë ndryshime për të formalizuar tregun më mirë. Por nuk ka qenë këj shqecimi vetëm i deputetve të komisionit. Rezikumi i madh vjen nga manipulimi i platformave dhe nga ndërhyrjet në koeficientet e lojrave. Duhet një sistem ku të lihet gjurmë për të gjitha transaksionet e bëra në kompanitë e lojrave të bastave sportive live. Sugjerohet që ky sistem të jetë monitoruar në kohë reale në një platformë që do të sigurojë mos manipulimet e tyre. Lojrat e fatit janë monopoli shtetit dhe jo i privatit. Qeveria në vitin 2015, pas një aksionin për mbyllën e lorave të fatit të palicensuara, miratoj një lishtëri të, të lorave të fatit, si pas të cilit, biznesi kumari do të monitoroj nga një kompani privatë. Si pas vendimit të këshitë ministrëve, kompanjët private do të marrë vlerën e investimin nga tarifa që do të paguajnë shoqërit e licensura të lorëve të fatit për shfrydzin dhe mirëmbajtje të sistemi. Ndryshme të bëra nga qeveria në ligjin e këzistus, duke se nuk janë të mjeftushme për deputet të majoransët që kanë kërkuar i jo rishikim të disa neneve të ligjit viti 2015, por rishkrimin e plot të ligjit për lorët e fatit.